Për Gretën, kam pasur i kam pasur një ditë këtu në shtëpi, afër Gretës biles isha. Tash se për Gretën është një varkë që sa herë lirohet në vend, hypën një gjë gjithnjë më pak e rëndësishme se Greta. Dhe kjo në ton mbrapa asaj varke, me mish e me shpirt, me hyp aty lart. Dhe nuk e gjeti kurrë këtë punë të bërë. Kurrë. Din që është puna se Po të kishte qenë transparente, të kishte bërë sfidën e saj, e të mbante fort qëndrimin që i takonte përballë Selinit, fort po fort, do kishte patur nga unë më shumë. Ajo më ka kërku falje mua për ato që ka bërë, a kupton? Në vend të Si e kam dëgjuar llafin Gretës, ajo më ka kërkuar falje. Po pra, po Greta, po. Po tani unë s'kam, nuk kam luftë me. Nuk e bëj dot, ta kupton. E, po kjo pra është gjë. Po nuk bëj tani dot. Ja erdhi momenti që Qofse se është një moment që duhet debatojmë ose kur ka mendimin tim, po tani po ka për mund me Selin si që ka për me Juelën ose tjerë. Jo.